Në pyetjen se është tani momenti që paralelisht me krizën politike të zgjidhet edhe çështja e emrit, kryeministri Nikola Gruevski nuk dha përgjigje konkrete. Ai tha se për momentin nuk ka ndonjë zgjidhje e cila do të ishte e pranueshme për shumicën e qytetarëve të Maqedonisë. Takvo rešenje na masa nemame, ko je što Një zgjidhje e tillë për momentin nuk kemi, të cilët mund ta paraqesim para qytetarëve. Gjithsesi, kishte mundësi që të pranohet nga shumica. Në atë moment kur do të vinë një zgjidhje e tillë, atë do ta prezantojmë para publikut dhe qytetarëve, do japin mundësi që deklaron për të. Ndaj akuzave të shoqatës e gazetarëve të Maqedonisë se VMRO-DPMNE-ja po e pengon miratimin e reformave në media, Gruevski vazhdon me qëndrimin se tani më ka liq, i cili është përgatitur me ndihmën e ndërmjetësit Van Haute, si dhe me ekspertët të tjerë. Van Haute dhe Bashkia Ndërkombëtare pranuan atë ligj dhe vlerësuan se ai është i shkëlqyeshëm. Një vit e gjysmë pas miratimit të tij, filloi të diskutohet për ndryshimet e ligjit. VMRO-DPMNE është e gatshme të pranojë çfarëdo ligji që gjendet në cilin do prej vendimeve evropiane. Kryeministri Nikola Gruevski konfirmoi dje se marrëveshja e përgjinës do të respektohet dhe se deri më 15 janar do të ketë qeveri të re, por ai u shmang të përgjigjet se cili do të jetë zëvendësi i tij. Zoran Jolevski, Nikola Popovski dhe Fatmir Besimi janë disa nga emrat e mundshëm për të cilët spekulohet në opinion.